Shumërëma dhe mirë se vini në këtë apsir informative. Forësatë këmsore dhe tanke të ushtrisë izraelite kanë hyrë në ripin e gazës të premten në sulme të lokalizuara në mënyrë që të pastrojnë zonën nga terroristët e mundshëm të amas dhe të lokalizojnë izraelitet e zhdukur dhe të marë pengë. Lëvizja vjenë si një veprim para prakë për para se të nisë një inkursion në ushtarak në shkallë më të gjerë në Gaza dhe forcat toksore izraelite që synojnë pushtimin. Grupi palestineza mas ka deklaruar se janë vrarë 7-10 persona dhe janë plagosur 200 të tjerë nga bombardimet izraelite për gjatë orve të fundit, pasi ata po përpicheshin të largoheshin nga Gaza. Numëri viktimave në qytetin palestinez është tritur në mbi 1.900, nërsa 7.700 personat të tjerë janë plagosur. Orët e fundit kanë sjell intensifikim të sulmit izraelit edhe përgjatë kufirit me Libanin jugor, ku kanë mbetur i vrar një gazetar i agjencisë së lajmeve Reuters dhe janë plagosur gjashtë të tjerë si pasojë e lëshimit të një predhe nga izraelitët. Gjashtë gazetarët e plagosur në Liban janë dy nga Reuters, dy nga Al Jazeera dhe dy të tjerë nga France Press. Forcat e mbrojtjes izraelite ju kundërpërgjigjen një sulmi nga grupi terrorist Hezbollah. Por pas ultimatumit të forcave të mbrojtjes izraelite për evakuim të më shumë se 1.1 milion banorve, ku me styre ka edhe të plagosur që ndodhen në spitalet në Gaza, situata është te për kaotike në qëndra shëndetësore. Prej ditësh me munges të ujtë ushimit dhe të karburantit, spitalet po përbalen me qindra të plagosur orë pasore, duke rezikuar që e sistemi shëndetësor të shkoj drejt kolapsit. Pamjet e sjela nga asosjetit pres, të regojnë gjëndjen aktuale, ndërsa në oborin e spitaleve shien trupat të shumët të pajet të mbuluar me qarqaf të bardë. Sulmet ajrore izraelite vijojnë me breshëri raketa, që po edhe qëndrat shëndetsore gjithashtu. Kryeministri Izraelit ka paralemërua Ramas se ky është vetëm të filimi se lufta do të vjoj deri në zhdukje në plot të kësaj organizate. Sot në të gjithë e kuptojmë se luftojmë për shtëpin ton, po luftojmë si luan. Ne nuk do t i të harrojmë kur mizorit e armijgjve tanë dhe kur nuk do të jafalim. Nuk do të botën apo dikë tjetër të, të harrojë se qëfar ndodhi popullit hebrenët të keluarën. Në djetra vitet e fundit ne po luftojmë me forcë armiqëtan dhe ky është vetëm filimi. Armiqëtan sa po ka njësur që të pagua e në qmimin për atë që qfar kanë bërë. Unë po ju themë se është vetëm fillimi. Nuk do t'ju apë detaj e shtesë, por është vetëm fillimi. Në bisetat e mija me presidentin Biden dhe lider të tjerë në mbar botën kemi mbledhur një mbështetet tjë është zakonçme në dërkomtare për Izraelin. Do të cilin fitore në Izrael. E gjitha kjo do të marko, por ne do të dalim nga kjo luft më të fort se kur. Ne do të shdukim grupin Hamas. Nërsa nga nga tjetër sekretari për gjithë i kombeve të bashkuar, Antonio Guterres ka deklaruar këtë mbromje se situata në Gaza ka arritur një tjetër nivel të ri, të rezikshëm. Guterres bëri apel për qasjet me njërshme humanitare në të gjithë Gazën, nërsa kërkoj lirimin e me njërshme të pengjeve të mbajtur peng nga masë në Gaza. Të dhejë zë verë strajkës, Pas disa ditve ku ka pasur sulme shum të shumë tajrore nga të dy apalët, forcat mbrojtse të Izraelit kanë nërderuar palestinezet në qytetin dhe rethina të gazës që të lëvizin drejt jugut. Duke lëvizur më shumë se një milion njërez në për zonë lufte me popullësit të dendur dhe një vend pa ushqim uj, apo strehim kër i gjithë teritori është në rrethim, e gjitha kjo si el një situat i është zakonisht të rezikshme dhe të pa mundur. Spitalet në jug të gazës të shmojan të të dhe nuk mund të prenojnë mira pacient të, të cilët duhet të evakuan. Sistemi shëndetsor është në prak kolapsi. Morgjit janë të të imbushura. Një mbëdhjet punojnës të kujtesit shëndetsor janë vrarë në detyrë dhe më pas janë bërë 34 sulme të cilat kanë targetuar objekte shëndetësore për gjatë ditve të fundit. I gjithë teritori përbalet me një krizu i pas infrastruktura është dëmtuar dhe nuk ka energi elektrike për pompat dhe impjante të shkryptizimit. Staf ju një kombëve të bashkuar edhe partnerët tanë përpunojnë gjithë gjithë kohës për të mbështetur popullin e gazës. Ne jemi zemërthyër për kolegët tanë të vrarë një numër që porritet gjdo ditë. Unë kam qinë në kontakt vazhdueshëm me lideret nga gjithë rajoni dhe i kam fokusuar bisedimet në mënyrë që të mund të reduktojmë vuajtjen dhe të parandalojnë për shkallzimin e mëtejshëm të rezikut në bregum përëndimor. E gjitha kjo duhet të ndalet. Ne kemi nevoj për akses të me njëherë shumë humanitarë në të gjithë gazën në mënyrë që mund të marim karburant, ushqim dhe uj për të gjithë. Edhe luftrat kanë regula. E drejta ndërkomtare humanitare edhe ligji për të drejtet e njeriu duhet të respektohen. Eri për duhet të respektohen. Civilet duhet të mbrojnë dhe gjithashtu të mos përdoren kur si mburoja, dhe të gjithë pengjet në Gaza duhet të lirohen me njëherë. e të domozdoshme që të gjitha palët dhe ata që kanë dikim bito të bëjnë gjithë shka që është e mundur për të arritur që të përmbushim këto hapa. Ministria për Evropën dhe punët e jashme për mes ambasatave të Republikës së Shqipëris në Izrael dhe në Egjipt, deklaron se po vion për pjekjet për të jardur në ndim qytetarve në vështirësi për shkakt të luftës në Izrael dhe ripin e gazës. Kjo ministri për mes ambasatës në Egjipt është vë në kontakt me disa shtetas shqiptar të cilët kërkojnë të largohen nga ripi i gazës, të cilët vetëm dy dit më par kanë deklaruar zyrtarish se jetojnë në ripin e gazës. Ministria jashme ës për lehtësimin e daljes së shtetasve nga ripi i gazës. Presidenti i Bashkimit Europian, Charles Michel, ka paralemëruar se lufta Izraela mas, mund të kryoj një rritje të numrit të refugjatve që do të drejtojnë e Europës. A i tekson se në këtë mënyrë shtohet edhe reziku i rritjes së tensioneve mes mështetësve të Izraelit dhe palestinezve. Do të ketë më shumë vështirësi në tokën e Europiane për shkak të refugjatve, në edhim se mund të përdoret nga disa grupe politike brënda bëhes për të nëzitur polemika dhe për të bërë bashkimin e Europian më të mëndarë, tha i. Mishel gjithashtu bërithirje që diplomatët dhe zyrtarët, qeveritarët për apen në të gjithë rajonin në një përpjekje për të frenuar krizën është ka që rëndësishme të angazhojmi me vendet në rajon për të siguruar që pavarësisht të gjitha dalimeve, ne të sigurojmi që të mos përbalemi me një përshkallëzim rajonali, cili do të ishte një tragedi fillimisht për rajonin, për njerëzit në rajon, por edhe për botën, tha Charles Michel. Njësia e 26 e ekspeditës detare, një forcë e reagimit të shpejt nga shtetet e bashkuarat e Amerikës, po bënë, përgatitet e fundit për të qënë gati nëse urdërojt që të afrohet më pran Izraelit për të përforsuar prezencen ushtarake të shteteve të bashkuara në rajonin e me zdeut lindor. Kjo njësi ushtarake e cila është e përbër nga 2.000 marinarë ndodhet aktualisht në bordin e anjes sulmuse Amphibius Batten. Roli kryesori i këtyre forcave lidhet kryesisht me evakuim të civilëve si dhe dërgim të ndihmave humanitare. Lajmi bëhet i ditur nga media amerikane CNN, e cila citon burimet saj pranë Pentagonit Amerikan. Por ndërko që diplomatsia përëndimore vazhdojnë ende ndër përpjekjet për jetjen e një zidje për të ndaluar konfliktin në Gaza, zhurtar të lartë Amerikanë si shefi i Pentagonit dhe sekretari Blinken vjojnë bisedimet në Izrael. Në Tel Aviv u dëtuan edhe diplomat të lartë të Bruxellit. Zyrtarët më të lartë të shtetëve të bashkuarë atë Amerikës janë angazhuar për gjithur së më parë një zgjidhje për të ndaluar konfliktin në lindjën e mesme. Sekretari mbrojtis në Washington, Lloyd Austin, ka vizituar Izraelin ku është takuar me Kryeministrin Benjamin Netanyahu, si dhe me zyrtarët mbrojtis dhe qeverin e mërgjente të vendet. Zyrtari lartë deklaroju se grupi Hamas mund të konsiderohet edhe më i keqë se grupi ISIS. Defense, ne jemi me ju, ju keni mbështetjen tonë, është një javë të mëshme. Ne kemi parë akte të neveritshme nga ky grup terrorist. Siç e dini, u ndi shumë për ISIS dhe kjo është më e keqja se ajo që pash me ISIS-in. The... Vetëm tani u shprehu mirënjohjen për mbështetjen e Washingtonit. Nga ana tjetër, sekretari amerikan i Shtetit Anthony Blinken u takua me presidentin e Autoritetit Palestinez Mahmud Abbas në Amman të Jordanisë. Ata diskutuan pasojat e sulmit terrorist Hamasit ndaj Izraelit, ku pasojat më të rënda po i vuan bregu përëndimor. Blinken u takua gjithashtu me mbretin Abdullahu i 2 të Jordanis, me të cilin presidenti Joe Biden ka qënë në kontakt të ngush që nga shpërthimi i krizës. U theqë si Jordanes ka shërbyrë si një ndërmjet të skyç në negociatat lidur me lindin e mesme gjatë dekadave të fundit. Pas përfundimit të vizitës së ti në Jordani, Blinken u thtoj drejt Katarit ku u takua në Doha me monarku në këti vëndi. Sekretari amerikan i Shtetit deklaroi se janë të ndërgjegjshëm për krizën humanitare në Gaza, por shtoi se nuk duhet haruar se ishte Hamasi ai që krijoi sulmet ndaj Izraelit. Edhe zyrtarët europianë po shtojnë mbështetjen e tyre ndaj Izraelit. Presidentja e Parlamentit Europian Roberta Metsola dhe Presidentja e Komisionit Europian Ursula von der Leyen udhëtuan drejt Tel Avivit për të shprehur solidaritetin dhe mbështetjen e tyre me popullin izraelit. Në një konferencë të përbashkët shtypi me Kryeministrin e vendit Benjamin Netanyahu, presidenti e Komisionit Europian Ursula von der Leyen, deklaroj se sunmet të njësure në shtatë të torë nga grupi militant Hamas janë më të rëndat që ka ndodhur ndaj hebrejnve që prej periudës së holokaustit. Gjaku i njerëzve të pafajshëm të vrarë në gjumë është kudo, me qindra u dojën të gjadhe u masakrua në shtëpit të tyre. Për indrit e friksuar kam fsheur fëmijat për timbrojtur nga përbadhja me terroristët. Qindra njerëz janë darë nga familjet e tyre. Ma edhe të mbjetuarit e holokaustit, bi 1300 e njerëzore që u vran nga terroristët barbarë të Hamasit. Ata shënojnë të shdukin hebrejn nga tokat dhe kanë dërmarë veprime duke kryer sulmin më të rëndë kundër hebrejn që nga holokausti. Kryeministri Izraelit felenderoj presidentin e Komisionit Europian për në bështetin e Unionit 27 antarësh në vendit të ti. Këto ishën edhe informacionet e fundit përsa i përket zhvillimit të luftës në ripin e gazës në lindjën e mesme, ne këtu kemi ardhur edhe në fundë kësaj apsire informative, por për mëte për informacion, klikoni në adresën tonë zyrtare abcnews.l si dhe mund në ndihni në radion abc në në frekuencën 105 fëmë. Juftoj të ndihni së rishë zone lirë me Arjan Çanin, bashkë ndajemi këtu, miru pafshë.